Aleksandr Lahu, i njohur si Rumi, premtoi prona në Bregdetin e Durrësit Aldo Avdylit, që ky i fundit i shërbente për të eliminuar kundërshtarët e tij Plarin Dervishaj, Lulzim Berisha dhe Edmond Koçi, i njohur si Mon Çekiçi. Aleksandr Lahu është personi i cili mbijetoi atentatin te mbikalimi i Shkozetit më 1 nëntor të vitit 2019, teksa u qellua mbi automjetin e prokurorit të Durrësit Arjan Doj. Në ngjarjen mbetën të plagosur Rumi dhe Ndoj, ndërsa u ekzekutua shoferi Andi Maloku. Për atentatin SPAK akuzon si organizator Plarin Dervishaj dhe grupin e tij kriminal. Fakti që Aleksandr Lahu ka përvetësuar në mënyrë të paligjshme një numër të madh pronash, të cilat në disa raste u ka premtuar ose u ka dhënë si shpërblim njerëzve që i duheshin për t'i përdorur për të arritur qëllimin e tij, eliminimin e kundërshtarëve të vet, zbulohet edhe në bisedën e datës 14 shtator 2020, që ai ka zhvilluar në aplikacionin e koduar Sky ECC me Lidon Avdylin, alias Aldo Avdyli, thekson SPAK. Në këtë bisedë, Rumi i shkruan se i pari në radhë duhet të jetë Lulzim Berisha, pastaj Mon Çekiçi dhe në fund Plarin Dervishaj. Këta i gjerojnë lojën e qytetit, të tjerët janë pasiva, të parëndësishëm, shkruan Aleksandr Lahu. Aldo Avdyli i përgjigjet: "Po je fiks fare o vlla, kjo është, sta fut njeri ty për terren e përmen, po lul cek e themun, lulit i bim direkt, ai e don, vetëm vendose ti." Rumi shkruan të heqin Edmond Çekiçin të parin pasi e konsideron si truri në terren të grupit kundërshtar. Aldo Avdyli i shkruan: "O vlla, duhen 10 viktima mrena vitit, po na erdhi ky Rama këtu, do na fiki." Dy anëtarët e grupit kriminal shqetësohen për faktin se kryeministri në 2021 do të kandidonte për deputet në qarkun Durrës, e se kjo do t'ju prishte shumë punë. Aleksandri në vijim i përgjigjet: "Ajo më ka djeg shumë dhe mua, Rama, po erdhi aty na paralizoi pak, e ka mendu direkt që atë di që e mora vesh." SPAK goditi grupin kriminal të drejtuar nga Aleksandr Lahu, pasi zbuloi një skem tjetërsimi pronash në Bregdet. Në grup bënin pjesë edhe vllai i tij Vullnet Muça, shoferi Agron Bejdolli si dhe Vlash Brahja. SPAK hodhi dritë edhe mbi vrasjen e Edmir Bregut për motive hakmarrje të urdhëruar nga Asrit Avdyli dhe Aldo Avdyli. Në vrasje dyshohet të jetë i përfshirë edhe Enea Kume, vllai i deputetit socialist Loer Kume.